Sabina Cudic, zëvendës presidente e forcës politike partia jo në Bosnje, e ftuar në syri televizion e emisionin A Show, ka konfirmuar sërish bisedën me përfaqësuesin special të sekretarit amerikan të shtetit për Ballkanin Perëndimor, Matthew Palmer, dhe qëndrimin e tij pro shkombimit të territoreve mes Kosovës dhe Serbisë. Sabina Cudic pohoi se në 2019-ën, ajo ka qenë e ftuar në konferencën me temë Zgjidhja e të pazgjidhshme në Ballkanin Perëndimor në Universitetin John Hopkins në SBA, ku gjatë bisedës informale dhe të tensionuar, Palmer edhe në pranitë ambasadores së Kosovës në SBA, Vlora Citaku, i ka shprehur qëndrimin e tij pro ndarjes së Kosovës. Kjo është një çështje që shkon përtej kufive të Kosovës dhe të Serbisë, por që do të prekte të cënonte që të gjithë Ballkanin, sepse nga diskutimi, nga biseda që po zhvillohej, kuptoja se ai e favorizonte këtë ide. Me sa e kuptova unë, nga ajo bisedë, sepse filloj të bëhej e pare haqme, kur filloj ati shprejhja idejnë time, Zotit Palmer, dhe qëfar mendoja unë për shkëmbimin e teritoreve, zonja Citaku u bashkua me ne dhe ajo dhe purares reagimi i saj ishte që unë nuk duhet të flisja për këtë tem në qoftë se Kosova dhe Serbia arinin një marveshje. Atëherë unë nuk duhet të përfshihesha në këtë biset dhe nuk duhet të shprehja bindjen time lidur me qështjen. Cudic u shpreh se Palmer aktualisht është deleguar nga administrata e SBA-s për të dhënë një zgjidhje për ligjin zgjedhor dhe zbatimin e gjykimeve në Bosnjë-Hercegovinë, ndërkohë që theksoi se ai aktualisht po zbaton politika të rrezikshme. Sipas politikanes bosnjake, Palmer tenton zgjidhje afat shkurtra me benefite për karrierën e tij, por me pasoja të rrezikshme për stabilitetin e rajonit. Jam këta aktor të cilët kanë mbështetur idenë e shkëmbimit të territoreve midis Serbisë dhe Kosovës aso kohë dhe besoj se po zbatojnë edhe natyrisht, ne do të kthehemi prapë përsëri tek Bosnia. Këta të dërguar të posaçëm krijojnë vetëm zgjidhje të përkohshme për përfitime karriere, pa përjetuar dhe pa i menduar pasojat e këtyre zgjidhjeve, sepse kur krijon zgjidhje në ato vende në cilat ti nuk do të jetosh, këto zgjidhje do të jenë të favorshme për një kohë të shkurtër dhe nuk do të lejojnë stabilitet të gjatë. Dhe paqja dhe stabiliteti në Ballkan janë të rrezikuara aktualisht. Dhe ne shikojmë po të njëjtët personazhe që përpiqen të ndjekin po të njëjtat qasje për të dhënë zgjidhje krizave. Sabina Cudic konstatoi se BE po përdor liderin e Serbisë si interlokutor për rajonin e Ballkanit dhe kjo do të ketë pasoja negative, ndërkohë shtoi se arritjet diplomatike të Shqipërisë e Kosovës, si andarësimi në NATO, liberalizimi vizave apo njoja e Kosovës, do t'i shërbejnë Serbisë si barazpesh. Ajo theksoi se është me shqetësim për krajen e Sorës për Serbinë. Por prirjet aktuale nuk janë inkurajuese. Në shumë mënyra, Brukseli ka zgjedhur Vučićin si interlokutorin kryesor, sepse beson se ai është si një sportel ku mund të zgjidhësh të gjitha problemet. Bashkimi Evropian beson gabimisht se ai është një faktor stabilizues në Ballkan. Në këtë drejtim, përpjekjet diplomatike që ka demonstruar Kosova në të kaluarën, që Kosova dhe Shqipëria kanë demonstruar në të kaluarën, antarësimi në NATO, njohja Kosovës nga shumë shtete e të tjera, nuk duhet të ndalen dhe duhet të shërben si kundërpesh ndaj përpjekjeve të ndërmarra nga Zoti Vučić për të destabilizuar rajonin dhe besoj e ndihmuar nga Rusia. Cudic gjatë intervistës theksoi se Kosova dhe arritjet e saj në përballjen me Serbinë duhet të frymëzojnë qytetarët e Bosnjës-Hercegovinë dhe klasën politike të këtij shteti.